Përshëndetje nxënës të dashur. Sot do të mësojmë për tonin, po ashtu do të kemi edhe dy detyra në fund të prezantimit. Siç kemi mësuar edhe më herët, toni është sasia e dritës mbi një ngjyrë. Këtu kemi edhe shkallën tonale akromatike dhe kromatike. Akromatike janë nuancat që krijohen prej ngjyrave neutrale të bardhës dhe të zezës, kurse tonet kromatike janë gjitha tonet tjera të ngjyrave tjera përveç neutraleve. Edhe kjo është e njëjta gjë të cilën e shpjegoj më herët. Kurse shkalla tonale ngjyrave të vajit në paletë, e shohim këtë slide. Paleta, siç kemi mësuar edhe më herët, është vendi ku vendosen ngjyrat, përzihen, kombinohen dhe krijojnë veprat apo krye veprat botërore, po dhe veprat e juaja si nxënës. Po, një gjë, sicili artist e ka mënyrën se si i kombinon ngjyrat, mënyrën se si i parapëlqen ato, edhe njihen edhe sot e kësaj dite kemi të blejmë ngjyra që quhen Rembrandt apo Van Gogh apo ndonjë artist tjetër. Pikërisht pse se në ato ngjyra janë nuancat të cilat i ka parapëlqy ai artist dhe po ato ne mund t'i blejmë nëpër dyqane të ndryshme. Përveç toneve të cilat i krijon artisti, i kombinon ato e tjera tjera, kemi dhe tonet e stineve të vitit. Kemi tonin e pranverës, verës, verës, vjeshtës, dimrit. Përveç toneve të stineve, tonin ndryshon, ngjyra ndryshon edhe si mas ditës. Në mëngjes, tonet janë ndryshe, mes ditë janë ndryshe, dhe në perëndim të diellit janë ndryshe. Do më thënë edhe si mas kohës, edhe toni ndryshon dhe si mas vrasirës, apo ko me diell, ko me shi, ato tone variojnë dhe ndryshojnë në çdo herë. Ja ku ishini këtu, do më tonin e pranverës, kemi nuancat të shumëta të ngjyrave, për shkak që është pranverë dhe çdo gjë lulzon, po gjithë shumica e nuancave janë më të qelta krahasim me stinë të tjera. Ja ku kemi këtu anash të stinës së verës, ku nuancat janë më të pakta, po dhe ato që janë më të mbyllta krahasim me pranverën. Ku kemi dhe stinën e vjeshtës, tonet e cilat janë përdhuse gjitha të ngrohta, dhe dominon e verdha e portokallta e kafta, edhe nivelin e shkallës tonale akromatike në dimër, në stinë e dimrit, ku dominon nuancat e ngjyrave neutrale, të bardhë dhe zezës, po janë edhe ngjyra tjera, varësisht prej qiellit, do të thotë se qielli është i vrant, atëherë dhe hija e borës është ngjyrë neutrale, ngjyrë hiri e qeltë e tjera tjera, po që se qielli është i kaltër, atëherë hija e borës shkon në violetë në kaltër. Ja ku e kemi edhe këto që folëm më herët që paleta e secilit artist është e veçantë, më thonë, secili ka mënyrën si e përjeton ngjyrën dhe si e krijon atë. Ja ku e kemi paletën, ngjyrat të cilën është janë përdorur në këtë pikturë të Van Gogut, kurse kjo është paleta e Rembrandtit dhe këto është ngjyrat të cilën i ka përdorur një artist i panjohur në pikturë me ngjyra të ujit që e shohim këtu në vazon me lule. Ja, këtu i kemi edhe tonet që janë përdorë në dy pikturat të njohura, do më thënë pikturën e Claude Monet edhe pikturën e Vermeerit. Në nuancat të cilat i kanë përdorë. Kurse tonet në pikturat e portreteve janë të ndryshme, varësisht prej moshës, varësisht prej racave që është, do më thënë që se kemi një foshnje, dominon ngjyra e pembe, kemi një të moshuar, dominon ngjyrat e mbyllta, së është lëkur ma e pjekun, e kështu me radhë. Si që thamë edhe më lartë, toni është sasia e dritës në ngjyrë, përzija e ngjyra me ngjyra më të qeta, apo më të erta, krijon një numër i pafund i gradacioneve tonale. Duke krijuar gradacionin tonal dhe mund të krijojmë edhe forma 3D në për vizatimit e tona, po dhe në për piktura tona. Ja poshtë kemi edhe një gradacion të tonit akromatik, ku ndohet gradacioni i tonalitetit të qeltë dhe mesëm dhe erdhë. Ku kemi tonalitetin e qeltë, ku kemi ndohet i mesëm dhe toni i erdhët, të cilën të gjitha na nevojitën për të krijuar forma 3D, du më thënë, forma edhe thellësi në hapsirë që pikturojmë. Kë slajdin këtu e shojmë pikturë monohrome. Pikturë monohrome nënkupton pikturë e punuar me një ngjyrë dhe me tonet e asaj ngjyre.
Këtu e shojmë, dhe më thëmë, pikturën, tetriat janë të punuara me ngjyra neutrale, akromatike, bardhën dhe zezën. Dhe në bas të dy ngjyrave, dhe më dy ngjyra, bardhë dhe zezë, është kriju thellësi dhe është kriju atmosferën të tetriat, edhe pse nuk ka ngjyra tjera. Shkojmë te piktura monohrome me tonalitet të ngjyrës së kafe. Ja i kishin edhe këto tetriat e peizazhit të punuara, po të njëjtë mënyrë. Qëse keni dëshirë se e punoni, doni të punoni një kësi pikture me ngjyrë kafe, mund të përdoni edhe kafën, jo ngjyrën, dhe sa ma shumë ujë i shtona e bot ma e qeltë, ma e hapën, sa ma pak i shtona e është ma e mbyllt, dhe ju duket një gjë interesant të përdoni kafën në vend të ngjyrës. Kurse këtu e kemi shembuj, tri shembuj tjetë të tonalitetit të ngjyrës së kaltërt dhe kombinimit të njansave të saj, kalojmë të detyrat që i keni ju sot. Detyra e parë, keni me pikturu një piktur një ngjyrë monohrome. Po, keni me pikturu një peizazh, po ngjyrën do ta përzgjedhni vet. A do t'jetë e zezë, mund a do t'jetë ngjyrat neutrale, a do t'jetë ngjyre pembe, a do t'jetë kaltërt, kafe. Ju jeni ata që e zgjedhni. Po duhet të keni parasysh që duhet ta pikturoni me ngjyrat e ujit edhe me ujë shumë. Të mos sa më shumë i shtoni ujë, qaq më e hapën bot ngjyra, sa më pak i shtoni, qaq më e mbyll bot ngjyra. Për të pas më të lehtë se si pikturohet kjo mënyrë e punës, në mënyrë piktura monohrome, shkoni këtë linkun këtu dhe shikoni procedurën dhe shikoni punën komplet se si është punu kjo vepra që ishini anash. Detyrën e dytë, keni me pikturu me ngjyrat po të njëjta, me ngjyrat të ujit, një peizazh tash pranvere. Po, nuk do ta punoni me një ton, me një ngjyrë, por do t'i përdoni gjitha tonet të cilat i përmban pranvera. Po ashtu keni edhe një link ku mund të ozoti si pikturohet kjo pikturë këtu me ngjyrat e ujit, që është po e njëjta stin që kërkohet nga ju të pikturohet, është stina pranverës. E ku e kemi edhe linkun ku mundi me hyrë dhe ta shikoni komplet punën, që si është punu për fillimi deri në fund. Punë të mbarë e miru pafshim.